Përshëndetje student. Sot ne do të mësojmë për strukturat të dhënave me C sharp. Në këtë mësim ne për këtë mësim ne kemi krijuar dy klasa. Njëra është book, e cila përmban disa atribute kryesore të librit, e cila është titulli, autori dhe ISBN-ja, që do të thotë International Serial Book Number. Kjo klasë ka dy konstruktor, konstruktori i parë inicializon vlera, ndërsa konstruktori i dytë i populon ato me parametrat e dhënë. Kjo klasë ka dy metoda ndihmëse, e cila është metoda e anashkaluar e objektit të .NET-it, toString, sepse origjinale toString-u na kthen vlerën hashtag të vlerën, domethënë adresën memorike të objektit. Ndërsa ne po zënsojmë atë duke që do të na kthej autorin një minus aty dhe pastaj titulli i librit në thojza. Metoda tjetër ndihmëse edhe cila edhe kjo është e anashkaluar është equals e cila kontrollon për një objekt memorik që i pasohet kësaj metode. Nëse objekti i dhënë është tipit book, atëherë ky objekt kthehet në mënyrë eksplicite, pra kjo mënyrë shënimit me klapa të vogla me emrin e klasës e bën konvertimin eksplicit të objektit memorik në klasën të tipit book. Pastaj ne i qasim me atributeve të kësaj klase që është ISBN-ja. Nëse tipi i dhënave nuk është book, atëherë automatikisht kthehet false. Por nëse nuk do ta kishte këtë ifin, nëse do të jepim objekt tjetër ta kontrollonte, automatikisht ky rreth do të quante një exception, e cila do të thoshte që nuk mund të konvertohet objekti çfarë dëshëm në objektin box sepse nuk është i tillë. Pra ne me këtë kemi anashkaluar një gjë të tillë. Te klasa person, këtu edhe kjo ka disa atribute dhe dy konstruktor. Konstruktori i parë, siç e shohim tash, është thjesht inicializim i vlerave të atributeve të klasës, ndërsa konstruktori i dytë i popullon ato. Edhe kjo i ka metoda toString si dhe equals. Mi po në rastin ton të equals këto e shohim që kontrollohet emri dhe mbiemri i të dy personave, se janë të barabartë. Atëherë personi është ai. Ok, le të shkojmë të fillim. Këtu kemi të deklaruar disa variabla të ndryshme apo fusha, siç një në C sharp, se të kjo është forma në cilën do të paraqitim rezultate i punës së këtij kodi që kemi shkruar. Metoda të cilat i ka kjo klasë janë edhe të paraqitura për në skaj menu së kontekstit që paraqitim në anë të tasit të djathtë të miot. Ne mundësinë kjo ne mundësin të ruajmë një sasi të dhënave në formatin JSON. Kjo i lexon ato dhëna nga JSON dhe na paraqet në ekran. Nësa kjo i ruan dhënat në formatin XML, nësa kjo i lexon nga formati XML dhe i paraqet në ekran. Ok, pra dhe të vazhdojmë me kodin. Së pari ne kemi deklaruar dhe inicializuar një objekt të tipit array të personave me tre vende, tre elemente pra. Në rreshtin tjetër e shohim një strukturë tjetër ashtu që quhet generics dhe se kjo listë pranon vetëm tipet të vetëm lloj objektet të tipit person, tjera nuk i pranon. Këtu kemi deklaruar një librari e cila është faktisht një fjalor e cila pranon lirën person, të parën ndërsa të dytën një liber. Kjo do thotë se në këtë librari ne mund të shtojmë persona dhe libra, pra kur huazohen librat. Ndërsa kjo është një klasë e zgjeruar që e zgjeron në këtë tip të deklaruar dhe se e kemi disa metodat të cilat na mundësojnë të shojmë njërë më të mirë më të lezushme për njerëzit se si bëhet huazimi librave për një librari.
Këto në fund e kemi një linked list, që është pothuajse e ngjashme me këtë. Një po ka disa metoda ndryshme, se kjo metode ka metoda si add, remove, clear e tjera. Nësa kjo linked list ka disa metoda që do të shohim, si që është add first, add last, add after this, before, edhe kështu me radhë. Tu t'i kemi deklaruar 5 persona, po 5 variabla të tipit person, 2 libra dhe kemi përdorën objektin string builder që na mundson të përshtatim tekstin si të duam. Do ta shohim në vijim se si funksionon. Okej. Këtu kemi bërë inicializimin e person, domthonë variableve në formatin përmes konstruktorit. Këtu jemi kolekte punës, si edhe dy libra të cilat si që një kronik me kur dhe si kur tisha djalë të autore respektive. Këtu është bërë inicializimi i klasës, domethënë i objektit të dictionary person book. Në këtë mënyrë bëhet inicializimi i tyre. Këtu kemi bërë inicializimin e elementeve të array-it. Kjo shkon prej elementit parë deri te i fundit, siç është treshi që është. Tre elemente i ka. Dhe këtu i vendosim personat në pozitat aktuale. Arrayt në C# kanë kufizimin, një prej tyre është që nuk mund të zgjerohen, se kurse për shembull në Python që mund të shtosh vazhdimisht elemente. Këtë mund ta paraqesim shumë mirë duke provuar ta shtojmë elementin e 4 këtu, personin e 4. Dhe do ta shohim se programi do të ndalë më në këtë pikë. Dhe do të jap një përshtim. Si e shohim në këtë rast, ka dalë problemi përshtimi i tillë që është index out of range exception, i cili na tregon se ne po duam të vendosim elementin e 4 këtu, mirë po nuk ka vend memorik të ruajtur në të. Për të vazhduar tutje, ne duhet të komentojmë këtë kod dhe e shohim që programi vazhdon tutje, po ne duhet të ndalim pra këtu. Këtu, si që shohim, është një cikl for. Ta komentojmë pak këtë. Që komentojmë, okej. Okay. Që të shihet pak së më mirë. Okej. Në gjemë tani kemi parë se cikli for për shkruar në këtë mënyrë. Përmes kësaj ne mbledhim në për elementet e arrayt, si dhe në këtë SB append line shtojmë së pari numrin rendor që fillon prej 1, edhe pse këtu është 0, ne përdorim këtu operacionin prefix, domethënë të mbledh të shtimit të një vlere, domethënë po të ishin në anën tjetër plusat, domethënë atëherë numri do të fillonte prej 0, nësa këtu në këtë rast të fillon prej 1-shit. Dërsa këtu e kemi i-n që fillon prej 0 deri në 2. Dhe ne pastaj mund ta tiqasim me metodës toString të objektit person. Nësa në këtë rastin e ri të for-ish-it, që është komplet njëjtën punë e kryen, mirë po këtu është pak më ndryshe. Këtu së pari mund ta përdorim për shembull tipin e dhënë var, cili pranon çfarë do elementi, çfarë do në rastin tonë elementin apo objektin person, po e bartim në këtë variabël. Dhe kjo bre në për çdo elementet e arrayt konkretisht. Pastaj ne shkojmë sipas e shtojmë numrin këtu, pikën dhe hapësirën ndarëse, pastaj direkt e thrasim me metodën toString të objektit. Pra nuk është njësoj si këtu që duhet ta indeksojmë arrayn, por këtë e përdojmë item.toString. Këtu si që shojmë janë të gjitha metodat e dhe atributet e klasës, një për një mërë për në të sëmëtëm toString-u. Që farë bën kjo krejt, e shton në listën e personave me numër rëndor, si dhe emën dhe mbi emën e tyre. Ok.
le të vazhdojmë tani me librarinë. Kjo është e tipit të dhënave për sëmbuk. Ta është të komentojmë këtë kodin, që ta shumë se qëfar ndodhën në fakt. Kjo është metodë dhe cila provon të ashtoj një qift të dhënave, personë që është si qelës, nërsa buk është si vlerë. Por nëse provojnë të ashtojmë vlerat të njëta, së mos të pjesa e parë, do të si ki, atëherë para qëtë problem. Që ta shumë tash se programi do të ndalët mund në këtë pikë. Dhe shumë që këtu në ka dalë argument exception, e cili është i patrajtuar, pra i patrajtuar pa blokun try catch. Okej, e komentojmë këtë resht. Dhe shumë që programi vazhdan tutje. Ok, e ndalim në këtu programin. Tash ndalim të klasa e cila është që kemi shkruar vetë, që quhet libdick. Edhe kjo është një librari në formë të dictionaryt. Shkojmë të shojmë metodën ku është, ok. Spare të shojmë pak klasën se si duket. Kjo librari dikte është deklaruar në këtë njërë, si dhe këto dy pika të rekojnë se kjo klasë pozgjën atributet dhe krejt të sielin që që ka të këti dictionary. Por qëfar kemi bërë ne? Ne kemi shtuar dy metoda, të cilat e para provën të ashtoj atë person, dhe dyta në parë që tekstin të më të lezushëm në ekran. Këto, ne këtë metodë dhe thrasim, fillimisht për nësë programit, ndërsa këto e shojmë që së pare kemi deklaruar një string builder, pastaj provojmë të shtojmë që këtë tekst duke provuar të caktojmë librin B, të personi P. Që ose metoda që thirë këtu, që shkojnë këtu pastaj aty, së pare deklaruar një libër i ri, pastaj përmes kësaj metode, i cila i pranon dy parametra, po parametri i parë duhet jetë qelësi që kërkohet, nërsa kjo parametri i dytë duhet jetë, pa tjetër duhet ta ketë këtë simbolin atë, sepse kjo metodë përmes kësaj variable e kthen rezultatin. Dërsa këtu, kjo metodë e kthen rezultatin si bulë që se është gjetur, apo falsë që se nuk është gjetur fare. Tani ne këtu i kontrollojmë nëse janë të barabartë të libra, nëse nuk ka ndonjë libër apo person të regjistruar këtu, atëherë kjo kthehet null dhe këtu nuk janë të barabarta. Pra automatikisht kthehet false, atëherë lejohet shtimi i atij person, atij çifti të dhënave si persona dhe libër, dhe rezultati kthehet true, përndryshe rezultati është false. Ok, tani do të shohim se si funksionon kjo. Ok, dhe këtu i shohim tash fillimisht. Këtu, ok, ti ndaj pak. Ok. Këto janë dhënat nga array, që është i përë me numër vendorësi dhe me emërtimet e personave. Këtu janë pjesa që kemi provuar të shtojmë librat dhe personat. Të shkojmë në kod këtu. Ok, pra kjo pjesa e kodit është për këtë pjesën këtu. Qëse, këtu është rezultati true, këtu është false, se që shojmë këtu, it's not assigned to the person, në më të mërati. Pasaj, libri tjetër i caktohet personit Rizan Bonjaku, dhe rezultati është pozitiv. Këtu e kemi përsëri një të libër të shtohet, një po kjo në këthen personin, në këthen rezultatin negativ, pra false. Ok, tani të shkojmë këto të, këto është gjenerikësi që i shtohen personat vazhdimisht, ose këto mund të bënim përmes
blokët for each edhe të shtoj automatikisht pa pas nevojë të shkruan pesë rreshta. Okay. Këtu janë këto të cilat si që shohim këtu në form e kemi përdore metodën append format si dhe shtot një rrëqeri nësa këtu në programe shohim që përshka këtë regional settings që e kam unë dhe lek se kam shqip kompiterin dhe këtu si shohim që formatizimin bët në këtë njërë spari duhet të fillon prej 0 pra në pozitin e 0 del emri në pozitin e 2 del mbi emri pozitën e tretë del datë lindja, pastaj dalin numër informatizuar me dy presje editore, sepse këtu i kemi thënë dy presje editore, sepse nëja është për number, në këtë njërë bëdhë formatizimi që se dojmë ta bëjmë aty, nërsa këtu është për pare dhe dy presje, dy shifra mas presje editore, para që dhe një ta variabel, vetëm për të se me këmë bërë këtë, dhe këtu në form e shohim që ka dal spare 1 presje 00 se dhe 1 presje 00 lek. Ok, të vazhdojmë tukje. Pasaj vazhdojmë me link listën e cila është në afrën disa metoda tjera. Spare qëfar kemi bërë është që kemi shtuar elementin e parë. Elementi i parë është në P5 që pasaj çdo person që gjenë këtu, listohet. Këtu e kemi vetëm një person, që është fitim bitë lohë. Në rrasën e dytë, e shtojmë elementin e dytë, që e themi të vendoset pas elementin parë. Ku shkojmë në cikl këtu, e shohim që është shtuar Ridvan Aliu. Shkojmë tutje, të elementi tretë, vendoset para elementit parë. Kur ty në këtë cikl, ne do të shohim rezultatin që është më ndryshe, pra për para ishte fitim bitë loj i pari, ta një ka dalë fitim bitë loj i dyti, sepse Rizvan Bunjok është vendosur i pari. Ok, të vazhdojmë tutje. Se dhe në fund të kam shtuar personin P1 dhe është listuar. Dhe ja si shihet këtu. Ok, tani pëndalim pak dhe e kemi një dikur rrëth 5 minuta për pytje. Ok, pra, tash do të flasim për eksportimin të dhënave në formatin JSON, si dhe në formatin XML. JSON-i do të thotë JavaScript Notation, Object Notation, ndërsa XML është XML formate i tillë. Shumica prej ju shpesoj që nuk keni pasur rast të shihni formatet e dhënave. XML dhe JSON, këto dyja i kemi rujtër ne. Ok, këto. Ok, pra, si që shini, këto janë metodat, dhërnët e eksportuara nga sistemi, përmes JSON-it. Tani, që se provojmë të pastrojmë krejt ekranin, dhe përmes menys, shkojmë të e zgjedhim Save Data. Këto dhe shumë që janë ndryshuar dhe dalim një resht. Krejt, kështu. Një po për ta marrë, për ta kuptuar më mirë se si duket, këtu e kemi këtë JavaScript pretty printerin dhe e shohim tash se si na formatizon. Për të përdorë JSON-i në C#, sepse nuk është ende integruar si duhet në sistem,
shkarkoni këtë librari në këtë mënyrë. Unë tashmë e kam regjistruar, po ta do ta ruaj diku tjetër, okay, të shkarkimet. Këtu emrin ndryshohet, okay. Po është plasimi i 6 që është bërë i kësaj librarie. Ok. Ne do të shkarkojmë këtë një fillimisht. Dhe do të shkojmë të projekti, këto, që ta shojmë se në cilin vërgjan të frameworkit është të i punuar projekti. Këto e shojmë se projekti është të punuar me .NET Framework 4.5. Atëherë duhet të shkojmë në këtë mënyrë ta ndalim njërë aplikacionin. Pastaj shkojmë ta kopjojmë tekstin nga këto. Ok. Pra, këtu gjatë në komplet të verzionet e ndryshme të .NET-it, varsis e cilët verzion e bën këtë projektin, e zhjel aty. Ne do të marim 4.5, sepse neve do të nadohet kjo libri. Ok, vazhdojmë tutje. Ok. Dhe unë edhe pse e kam këtë libëri të shtuar, po provoj edhe një herë që t'ju ta tregoj se si bëhet kjo. Ok, shkojmë këtu. Browse. Ok, jemi tashmë këtë libëri. Këtë vend se e zgjedhim këtë. Dhe klikojmë add. Pastaj shtypim ok. Dhe libraria deri këtu dhe pastaj ne mund ta shkruajmë këtë kodin këtu lart using newtonsoft.json dhe pastaj thjesht i përdorim metodat json convert këtu. Okay. Kjo pjesë e kodit të në merë shtekun se ku është aplikacioni dhe këtu i vendosët përmes kësaj klase dhe metode kombinohet të shtegu me emrin e skedarit të cilën do të ekstraktojmë. Mënyra e së realizimit të objektit të personless që është generics, në thjesht po i themi JSON convert pick serialize object dhe po e shkruajmë JSON-in. Kjo metodë duhet të përdoret patjetër që të pastrohet kanali komunikues, si dhe këtu do të vendoset close output true. Pasi të mbyllet kjo pjesë e kodit, pra mbyllet kanali komunikimit. Kjo metodë e lexon JSON-in çfarë ka aty, domethënë, dhe e pason këtu në këtë sringin që kemi diktuar JSON. Pastaj përmes kësaj mënyre bëhet konvertimi i JSON-it në një objekt. Duhet ne direkt të po e kthejmë prej JSON-it në person list. Pra, për atë arsye, do të vendosë këto lloji tipi të dhënave që do të konvertojmë, si dhe mënyrë eksplicite të konvertojmë në atë tip të dhënave, sepse këto nuk kthehet tamam si tipi të dhënave person list, po si objekti i tyre. Si dhe thirrët metoda për popullimin e list view-it. Ok, shkojmë të metoda se si është, për pak, thjesht kjo i merë këtë listën, duan për i persona dhe e vendosë në ekran. Ok, të mbyllëm këtë. Dhe ta ekskutojmë programin që të simulojmë se si duket. Tani them save to JSON.
edhe load json. Pra dhëna që kanë dalë, ne këtu i kemi se përzgjedhur vetëm emrin dhe mbiemrin i personit del dhe e shohim që ka dalë. Kur i themi në XML që të siguroj se të gjitha dhënat janë dhënë ashtu. Dhe të dhënat janë aty. Kur e shohim në tabelë këtu, këtë në fakt plus plus, ne shohim se ky është XML-i, i cili i ka të gjitha dhënat që i kemi në JSON, mi po, si që shohim, këtu ka taga fillues dhe mbarues të shumë të cilët e mi ngarkoj sistemin. Ndërsa në JSON është më e thjeshtë, pra e tëra që farkemi, kemi thojzat edhe presje që i ndanë atributet. Ndërsa klapat gjerëpure i ndojnë elementet e arrayt. Ndërsa këtu klapat katrore të regojnë që është array. Ok. Pra, kjo është e tëra që farë patëm për sot, dhe shpesoj që tjetë e kuptueshme krejt komplet për ju, dhe në që se keni të shka për pyetur, mos hezitoni, më kontaktoni në adresën e mailit ahmet@eduongo.com dhe gjithashtu kjo kod do të jetë i postuar edhe në class files të lëndës OOP.